Kadastra e Vlorës, institucioni që zvarit qytetarët, të dyert e tij vijojnë të qëndrojnë të mbyllur, ndërsa për çdo ditë dhjetra qytetarë presin me shpresën se do të marrin zgjidhje për problemet e tyre, të lidhura kryesisht me pronësinë apo dhe çështjet e tjera të cilat duket se asnjëherë nuk marrin zgjidhje. Në intervistat e tyre për Blu Televizion, qytetarët e Vlorës pranojnë se kanë kohë që kanë aplikuar apo kërkuar një zgjidhje nga ky institucion, por deri më sot kanë gjetur vetëm heshtje. Problemet e tyre me pronësinë nuk i kanë zgjidhur për çështje që kërkojnë ndërhyrjen e kadastrës, por në fakt asgjë nuk ka ndryshuar. Ka dhe qytetarë të tjerë të cilët janë duke pritur një certifikat apo një aplikim, por në fakt sipas tyre ka vetëm svaritje. Sa kohë keni që vini këtu? Që në mëngjes. Keni ardhur ditë tjera? Kemi ardhur, na thanë do merrem sot. Shumë po Konkretisht për çfarë harte? hartë legalizimi. Keni kohë që keni aplikuar? Kemi një aplikuar shpejt, por që tani kemi aplikuar një 20 ditë. Edhe duhet harta. Jo, më kanë thirrur në telefon, hajde apo të vim, hajde për tokën, apo të marr atë oborrin, se unë jam me certifikat. Edhe tani presim. Sa kohë keni që keni aplikuar? Që për të aplikuar kam një vitun, pastaj që dham përgjigje në shapur dosja juaj, edhe po e shqyrtojmë. Pas një viti? Se janë ndruara, ku di unë e dje hipotekën aty, s'ka ardhur këtu, ku e dje, sot erdhe. Tani se dim... Shpresoni ta merrni shtëpinë? Po kam që jam bërë shtëpi, jam me certifikat, me dokumenta të rregullta, kam oborrin, në oborrin e kam me certifikat. Tani të marrim me 200 metra, atë duam, ne të marrim ato 200 metra, ta blejmë edhe të jemi rregull, pakun të jemi shtëpinë time. Nuk kam aplikuar, kam një problem me gjitonin. Tek rruga ka bërë një mbivendosje, po unë kam letrat këtu, dua t'i shikoj. Këtu sa kohë ke që vini në hipotekë? Problem me gjitonin kam 20 vjet, se ai ka qenë policë, unë s'kam qenë policë. Po këtu në hipotekë sa kohë ke që vini? Sot kam ardhur, Të faktikisht. kanë ofruar në një shërbim të? I kanë thënë gjitonit që në report më qoj atje ku të takon, ai ka thënë jo. Edhe duke parte noterët kështu, arte atje është kjo. S'ka problem. Po këtu në hipotekë shpreson ta zgjidhësh këtu? Besoj Sa kohë është vjen në hipotekë? Këtu 20 ter, 50 ter, 50 euro lani që kam kam këtu të terren brenda. Keni zgjidhur problemin? Nuk e kam zgjidhur, na drejtoria e kadastrës Tiranës më ka dhënë 3 përgjigje që ti bësh certifikata filanit për para shtëpisë oborrit, se kam 41 metra, jam 8 vete. Edhe asnjë nuk vjen, asnjë çan kokë, njëri thotë ka lizi, njëri thotë ka kadastër. Kadastra më thënë S'u përgjigje. ofruar në një zgjidhje. Kadastra më thot, më kthen përgjigje që jemi në punim me sipër për ta reviduar të vënë. Në dhjetë certifikat. Vi këtu s'tap një ide. Nuk di se si më kontaktojnë. Qytetarë që vijojnë të qëndrojnë dyerve të kadastrës së Vlorës me shpresën se problematikat e tyre do të marrin fund, por në fakt situata nuk ka ndryshuar. Probleme që nuk gjejnë zgjidhje dhe për çdo ditë qytetarë që shikon dyerve të këtij institucioni.